Banka e Shqipërisë vion të shpërfillë interesin publik duke mbajtur larg transparencës tenderin e zhvilluar për rikonstruksionin e Hotel Dajtit. Askush nuk ka një informacion të qartë lidhur me një procedurë të zhvilluar nga një end publik i cili menaxhohet nga taksat e shqiptarëve. Ndonse ka detyrim ligjor të jap informacion i cili në thelb ofron transparencë dhe nuk cënon sigurinë apo nuk përbën sekret bankar, Banka Qendrore ka vendosur të sillet si një pronare pasurisë së shqiptarëve duke shpërfillur informimin publik. Transparenca lidhur me një tender publik, siç është ai i godinës simbol në qendër të qytetit, është më se e domosdoshme, aq më tepër kur këto shpenzime dhe investime kryhen nga paratë e shqiptarëve. Banka Qendrore shkon edhe më tej teksa shpërfill dhe kërkesën e anëtarit të Këshillit Mbikëqyrës, Arben Malaj, i cili ka kërkuar pikërisht atë që ka nevojë publiku, transparencë. Procedura e tenderit për rikonstruksionin e godinës së Hotel Dajtit është përfshirë nga hije dyshimi, pasi autoriteti bankar ka zhvilluar këtë tender në fshehtësi të plotë dhe tashmë refuzon të jap shpjegime lidhur me garën e zhvilluar, kush ishin kompanitë pjesëmarrëse, pse firma fituese ishte në avantazh nga të tjerat, ndërsa kostot me të cilat do të kryen punimet e godinës ngrempi pyetje të mëdha, se pas kësaj procedure ka një skandal financiar.